apo shohim lëvizje të mëdha. Po shohim lëvizje të mëdha, shumica binive kemi para pa këtë lëvizje, tash është pak edhe vështirë me gjyku sepse është edhe kjo lëvizje e festave të diasporës edhe të familjarëve. Është lëvizja e shqiptarëve nga Kosova ose kosovarëve që udhtojnë edhe për turizëm për shkak të festave. Që është pak dhona pa strukturu me mirë, po prej... është herët për analizë. Herët për analizë, po prej realitetit, më thonë kështu pjetës përdiqme që a shohin në për rrugë, mungesa e disa njerëzve, po fejemi prej këtyne që merem ku dione berberat për flokë, teknikë të automjeteve, në industri ndërtimit, po vrejet një largim pak ma i frekshëm se që e kemi paramendu për këtë fillim. Ndoshta është ai vrulli, euforia, se jemi pak si popull euforik kështu. Ndoshta ka të bëjmë ato që i thash fillim, po unë pak ma edhe të bisedu me Vebin që më po pres një rrët 200.000 persona me ik, deri në fund, me ik po flasë ashtu, me u zhvendos deri në fund vitit. Nuk mendoj që është shumë e të mërshme kjo në aspekt në afat gjatë për Kosovë, po mendoj që është kam e qenë mjaft e rëndë në aspekt në afat shkurë, sidomos në 6 muajt e parë, kam e ndiku shumë në treg të punës, edhe në ekonomi, edhe në... Vetëm nëse është shifra 200.000 i bie rreth 15% e popullatës. Pa i po, ajo është e prishme pak edhe pidhonave që i kena pi shteteve në rajon. Nga 20 vetë të ikin 3. Po, është e prishme, e thash, pidhonave që i kemi pi shteteve në rajon, që e kanë kalu këtë proces ma herët, që nga kanë tregu se këto gjana din me rjedhë kësisoj, edhe duhet me qenë të vedishëm edhe qeveria, edhe institucionet që me i paraprime, me zgjidhe, me trajnime, me edukim, edhe mendoj që edukimi është vetëmja luft, ose me thonë kondërsëm që mundet me ndiku në zvoglimin e efektit të damshëm që kam e dhonë këtë proces. Edukimin së farë kuptimin? Urdo? Edukimin së farë kuptimin? Sepse kur një shtet i zvoglohet popullësia në këtë mas, dhe me thonë që po thudë rrët 20%, atëre vetëmja mundësi që ajë shtet me qenë sustainable, i mirë mbajtëshëm, nëse më i me përkëthuja ashtu është, nëse ngritet vedia e populatës edhe nëse njerëzit fillojnë me prodhu, në kërë përthëm me prodhu është qaj GDP-a me urrit, ma shumë se që kanë qenë të prodhu. Edhe që ështu e balansojnë mungesën e njerëzve cëllët i hupin gjatë kohës. E të më kja naturisht do të kërkon të politika qarta qeverisë, a i kemi parë një deri tash? Fatë keqë nuk i kemi parë edhe për fatë keqë është pak ma e frekshme se që bëthu duhet kemi politika qarta që ka njësë edhe ma herët. Pikrisht, për ato po thoma i kemi parë deri tash. Është dasht me e prit që kjo ka me ndodhë, ne e di se është zhagit këj procesi liberalizimi që një kod gjatë, po asë spaku deri tash nuk kum pa unë, e mundë me qenë gabim, një strategji pak ma konkrete të asë njërës për qeverie, së dhe mos asë për kësoj të fundit, që me i parapri kësoj zhvendosje edhe që me kultivu një proces të mirë të edukimi gjeneratave të reja në raport me këta që në të ikë. Tash na du të me ditë se nuk është aqë e komplikume, po të thëmë kemi dhona për shteteve të rajonit, kemi dhona për njerëzve që i kemi pas në diasporë, si po levizit, që ka përkërkuat, kemi dhona për vendeve të punës të bashkimin e Evropian, sepse ato jenë